drejt diku, po se për ku dhe se si, por më dukej, si për nga anët e veriut. Për te, midis dy majsh të thëpisura shkëmbore, diçka më ngjante si një të lajo e grisur. Larg, te e larg, më sakt, e grisur në copësa të bardha të ndërthurura në zonën këntore. Një mëngjes ngrysët, re, gri, liqeni valzonte në mbulzat e tij. Ai shumë vezullonte. Disa mjelma të bardha kishin krijuar një si rrethore. Një grup me flatra krahapur të magjepsesin dhe ato. Fluturak në ecje. Sapo të cekje këmbë ndër liqen, u i merte të bardhën e pendeve të mjelmave, magjepsese, saqë të bënin të hidheshin në krahët e tyre. Dikush sodiste qetësisht valzimin e vakët në liqen. Aty ku nata u kthye na blu. Një dorë që i mbante ato varga mjelmash lëvizte lehtas. Nga njëri cep në tjetrën me një stil të valzuari, një lloj siret. Dhe pak pika shiu qeraman. Shihe njerëz që vraponin në zonën e biçikletave. Binte në sy dikush me një qen të lezetshëm nga pas, që ecte njësh me hapin e tij, i djersitur, por as që e çante kokën, ecte drejt rrugës, ku përum në errësirë. Megjithatë, vazhdonte të vraponte larg zhurmave, afër katroreve të stacioneve të autobusit. Faktikisht, këta të fundit kalonin shumë rrallë. Njerëz që prisin gjithkund. Dika e shihje me sy shkëlqyes drejt diku. Ndoshta po hidhte syt mbi flokët për këdhelës të asaj. Sa ti merrte qoftë edhe një puthje. Dhe u ambathe këmbëve më pas dhe zdalonte qoftë edhe para një qeni leshatore. Ishte një lozonjare, prej së cilës nuk të ikte aroma rrezellitese e flokëve që shpuporiseshin pa drejtim, kuturu, te nga krau i rrugës. Isha i ulur në një trung të thatë peme, pra një tryeze rrethore trungu. Aq e këndshme ajo, saqë po sodisja rreth saj, por si një fëmijë i vogël që lëshon disa gur. Apo në lum duke i vështruar se si vallzonin paqësisht. Zhbiroja këtë ide që më vinte aty për aty, duke parë shfaqjen e mjelmave, te nga liqeni, që valviste një dorë me shikimin e vakët, e dalloja, sikur i ngriti paga pirgu i liqenit. I dëgjoja lehtë, i puthur nga dalë, nga dlirësia e dorës së Ylberit aty. Mbase Ylberi ngrinte në puthjen e tij, gjersa ngrinte krye dje dhe nga pas. U përumba tërësisht aty, ku paqa hidhte puthjen mbi cepin e cekët të liqenit, mbi lundrimin e vargave aty në afër bregut. Trupat bashkohen atje në rrugë të ndryshme, thjesht për të gjetur personin që të tërheq, të magnetizon, sido e kudo që je.